سمي في مجون؟ هيك هيك تعمل دبندام ده زني نار إذا بنزل والله نجيل كيس كوالت في شايت هيك سب مجون كدبان دام ذا سنه نار اوه ريسات فعلا هذا شي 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 سب مجون هيك كت حمام سد بندام ذا سنه Mi pasha sa kis në është kjo? Skole ojë pa. A di që a kom një ide. Hiç mos thuj merre, veç në të qelë. Që është bën kishe mele? Kështu veç Muna zama. Po, ai ka të ma vishpak se e di. Gjyll, ngom mir. Hallo, Oski. Oski. Po dhe? Po ke mirë ke, ke mirë, po. Kallë të që po të problem të këne, ka po. Qa i kuqe i në unë, kërë kuqa li është aske në posë në rëdë. Aj, kuqe, i hasë më ka të shëmë. Hasë më ka, hasë më ka, hasë më ka, u bëj kuqë. A pesë të këna quja, këna ditë në këtë borda. A petë kështë të cëtë. Pse bre gjyë, po pse bre po keshë? Po ku më sve keshë e lune, që që ta fmi në kantina është për... Së moj lune, më falë, të serios. E në malë bre krejtë e prishë bre gjyë, pse? Më falë lune. Hajde, nali një, li, li, li. Nali krejtë, li. Dhe mu këtë që më bjekë. E pojme, e pojme. E pojme, e pojme, e pojme, e pojme. A morim për logon shpesht të ju, të ka ishe lakë. Të mërkureve zakonisht, pëse mos për të pengon? A ju, është ashtë dalë tja u në unë, se ti presim. Anik? Unë e kësha thonë me shku në Suedi, se ati e sociali mirë. Unë e pas më ka së në ri. Qështë dhe një banjane? Lebre, gjyla së përshë momentin. E lule, a ka bëva në sana? Ha? Shumë s'kene mirë, lule. Shumë, shumë me rëndë. Për një nga veç pak më ndodh me u qetsua, ju lumë, pra. Falim derit. Falim derit. Sa mirë dhe kështë qështë. Qa pa të ullja, për një qësë ullja? Kur gjo u emocionu. Ha? U emocionu shumë, po si ka dorë së kena mirë. Qëllë ka një arrit se dhe në vendin. Mu më thalë me maru me krabë, zale me thonë tekstin. Mirë dhe mirë, mirë e bone, po që ato në fundë si dash me dhëmë të eko. Lëvë pa që jemë, lëvë. Në kasi. E kësim bodhën e. Qëre, mirë ke. Për pas me gjithë, po honë për veti, kur nuk dita ma u knaqë. Hajde, a të mbuda? O, moje, moje. O, sa dhe. A të jelonin? A i të bo me të kasta? Ja, që jemi po. Ka, za jo cëllë, mëse moja ato. Një, në të, tre, katë, këtë një dhëmpira. Së, së. Ku ti e ti, jam e dhonë. Së onë jam ti, e ti e onë. Faleminirë që ke orë. Më shenë nga të rëve pak teksten. Da të konë thonë se herë që ti ki nevoj unë e vijë për ty, a? Jo, jo, s'ki mire pak teksten. E unë e nga të rëve, a? Ti, ti. Voleran. A, për nesh, a për këshyru. Ha, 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 ha,
Çabuk ben kanım çabuk. Çabuk benim. Anne tüm sikol, anne sikol. Yok. Edin şunu doka derim, onim doka sikur da nana se. Anne sikur da nana, sikur da. Çıkar bu domur, çıkar. Çünkü herre. Çıkar, bölge, hayt. Şşş, bu sırrı zonin bali diye. Çıkar bu domur zonte. Yo, çıkar bu domur zonte. Çıkar bu domur. Nuk edin. Diye kuydas şuna. Hala fazla. Ama zi. Şunu yıkar. Si po amere di shka mirë, jo shetja. O. O, të të p***. Në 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 p***. Të e kej. Që se japa të stopre p***. A, këne si si që po e në stres. Do za. O, që më pas ka marrë mali me të po. E, falimderit. O, që e mirë. Mirë, shqeqa që shë është? Shqeqa që shë? Mirë. E, po e me një herë, pak. Kuhaj. Asku zej në fëtire që grej? Po, ti që ashtu mirë kje dhe në fillim. Anë, okej. Me medetën me stres, se stresi nuk është i mirë për shëndetën e njeri jutë. A, që është e të mëtër? E dhe ata kanë me kesh. Si e Allah i dhe të të... Hajtë rrë nga, fërë. Jo, vazhdo të të gjithë. Jo, me vazhdo të. Jo, jo, ti vazhdo të. Se ti me së përdi e këtë të tërë. Lula, po në po mendoj që... Që ka pas këku është fajt, që në shku apit... Jo, që ka pas fajt, se përdi të në këtë. Parëm duhet dhe më kollë basurje, dhe më kollë me... Kejnë kallë të... Të më shë... Po... U shko pa të skina se më kone po, rëtë e ne, po... A... Spa shkaj... Qysh më i më spa shkaj? Si shi qa që... Së në një e në falë... Së në një qa që... Hajde, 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 hajde. Nga është ti me kishë. U vjen me kishë, më bava gjarë të më falë. Më falë. A më i me ta morë një që se... Një nërë... Tri pishti në gojë. Marcel. Jo me interes, po du si kartelen sëllë që ka 0% interes që ashtë duhet dhe në ty. Falë mire. Kështë atë nërë edhe në disa fjallë. Lule më më ka befasu jetë a shumë. Po kur, ka që mëllë edhe ka që bukur. Falë mire, të shumë. Se u emocioni. Harë kulli ka një herë. Tani... Tani e qojnë me morë të sirup. E tani... Të dua me sinceritetin matë madhë. Pa interes. Si kartën e bankës BPP Sela, që s'ko interes, qashtu edhe une bre... Një shala. Ha! Ha! Po që me bërë, vlo? Ti që kërdi në bitë! Du me sinceritetin matë malë, pa interes, si kartën...
Si kartelen apo? Kartela. Kartela. Kartela nuk ka interes. Ani fal, ha qe qe qe. I uroj botës paqe dhe dashuri e ty shes të dua me sinceritetin mat. Si karta. Si. Po dhe ani qe. Okej. E ty shes du shumë pa interes. Si karta e... Po ani. Okej, abon një balte për fillimi pala. Ha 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 ha.